Atmosferë festive është këtu në Fakultetin Teknik. Në fakt, këtë nuk e bën as studentët e as stafi i këtushëm, por i gjithë organizimi është nga USAID që të rinjt i solli këtu për të shënuar ditën e rinisë. Kjo u bë me motën Up to Youth apo Deri tek të rinjt. I kam lidhë rrët 200 të rinj, ku përmes aktiviteteve interaktive, përmes diskutimeve, përmes storjeve të suksesit për të rinjt që ndryshimet që kanë kalu ata, po mundohemi të shënojmë edhe këtu. Për bashkëpunime e krijimin e miqësive të reja u shfrytëzuan këto aktivitete në kryeqytet. Shkaku i USAID-it, ne kemi përparësi shumë të mëdhaja me pas jetën tonë për para. Dita ndërkombëtare e rinis në Prishtinë u shënua edhe në një formë tjetër. Rinia Demokratike Kosovës atë e bëri nëpërmjet një aksioni simbolik para qeverisë. Po përballemi me mungesë të vendeve të punës e me diskriminim në çdo sektor. Për rinin nga kjo qeveri nuk ka përkrahje. Kjo u përcol me vëmendje nga disa qytetarë, por edhe nga policia që ishin në detyrë, por nuk patë nevoj për ndërhyrje. Aktiviteti përfundoi me vendosjen e pankartave para derës së objektit të qeverisë.